Pas Edi Ramos, I cili refuzon të ndahet nga Tom Doshi dhe njerëzit e tjerë të botës së krimit dhe të listës së zezë amerikane, edhe Monika Kryemadhi po e sfidon ambasadoren amerikane në Tiranë Yuri Kim, e cila ka prej muajsh që ka nisur një betejë me kupolën politike të Tiranës për të shpëtuar parlamentin e ardhshëm nga krimi. Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta kanë nisur të mbledhin fëmijët e prokurorëve dhe gjyqtarëve me dosje në SPAK dhe që ja kanë mbathur nga drejtësia për të shpëtuar vetingut, duke I futur në listën e kandidatëve për deputet. Në pamundësi për të futur vet prokurorët dhe gjyqtarët që I përlau përroi vetingut, Monika dhe Meta po mbledhin fëmijët e tyre, të cilët do të hedhin një pjesë të parave të prindërve të tyre për të mbledhur vota për LSI-n. Disa ditë më parë Monika Kryemadhi bashkë me një shpurë që I ka mbetur tek partia, shkoi në shtëpinë e Ada Demirit në Tiranë, në zonën e qytetit Studenti. Monika e shpalli Adën kandidate për deputetet të LSI-s në Tiranë. Për të gjithë ata që nuk e dinë, Ada është e bija e ish-prokurorit Skënder Demiri, I arrestuar nga SPAK për korrupsion me gjyqtaren Mimoza Margjeka, për të nxjerr nga qelia një trafikant. Pas arrestimit, Demiri u la në arrest shtëpie. Monika Kryemadhi shkon në shtëpi dhe I shpall vajzën kandidate për deputetet të LSI-s. Nëse Demiri ishte në Albanes, vajtja e Monikës aty është e palishme pasi sipas vendimit të gjyqtarëve, Demiri nuk duhet të komunikojë me askënd. Disa ditë më parë Monika Kryemadhi shpalli kandidat në Tiranë Aldi Fushën, djalin e ish-krye prokurorit të Tiranës Petrit Fusha, I cili ja mbathi nga drejtësia nga frika e përballjes me vetingun dhe me shpresën se do të ruaj pasuritë që ka bërë në prokurori me dosjet. Fusha është kallëzuar nga vetingu në prokurori për pasuritë paligjshme dhe pastrim parash. Fusha ka deklaruar një pasuri me vlerë mbi 1 milion euro me pagën e prokurorit. Fusha ka bërë edhe një hotel me vlerë mbi 500 mijë euro, ndërsa nuk dihet se sa para ka të padeklaruara, ku një pjesë mund të hidhen tani për të mbledhur vota për LSI-n. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.